Kontinentet dhe oqeanet. Shkaku i coptimit të kontinenteve nga lëvizja dhe përplasja e plakave tektonike. Përshëndetje nxënës, sot do ndalemi tek kontinentet dhe tek oqeanet. Pra, si kanë qenë kontinentet miliona vite më parë, gati 300-250 milion vite më parë, kontinentet kanë qenë të bashkuar. Kanë qenë në një kontinent të vetëm, pra një kontinent gjigant dhe rrethuar nga një oqean. Ky kontinent njihej me emrin Pangea. Pra, siç mund ta vini re, shikojmë të bashkuar Azin, Evropën, Amerikën e Veriut, Afrikë, Amerikën e Jugut, Antarktidën dhe Australinë, pra të 7 kontinentet në një kontinent të vetëm. Çfarë ndodhi me kalimin e viteve? Do thoni që filloi coptimi i kontinenteve, por coptimi filloi gati para 200 milion vite më parë. Dhe normalisht që ndarja ka ndodhur në disa faza të ndryshme. Do t'i ndjekim së bashku fazat e coptimit të kontinenteve deri në pamjen që ato kanë marrë në ditët e sotme. Tu nxënës kemi coptimin e parë të kontinenteve. Shikoni? Europa është e bashkuar me Azin, ndërsa Amerika e Veriut është ndarë nga Amerika e Jugut, Afrika po ashtu është veç, Antarktida, India dhe Australia. Pra, shikoni edhe njërë ndarja e parë nga coptimi i kontinentet. Pra, nga coptimi i Pangeas. Kjo është pamja e parë. Ndërsa këtu në zonës jemi me fazën tjetër të coptimit, coptimi i dytë i Pangeas. Shikoni, kontinentet kanë marrë një pamje tjetër. Amerika e Veriut, Amerika e Jugut, nëse ju kujtohet në pamjen e parë, kishte këtë pozicion, ndërsa tani ka marrë një pozicion tjetër. Afrika, kemi Antarktidën, Australinë, India, pra ishte diku këtu në fazën e parë, tani ka kaluar më afër Afrikës. Ndërsa Evropa dhe Azia, siç mund ta vini re, janë sërish të bashkuara. Pra, kjo është faza e dytë. Ndërsa këtu nxënës jemi në fazën e tretë të ndryshimit dhe të coptimit të kontinenteve, pra në coptimin e tretë të Pangeas, të kontinentit gjigant, siç e shikoni, pamja është komplet ndryshe. Shikojmë Amerikën e Veriut dhe Amerikën e Jugut, Afrika, Evropa dhe Azia kanë kufi toksor së bashku, pra nuk u ndan si kontinente, por çfarë vjet re një ndryshim i madh? Nëse ju kujtohet në coptimin e dytë, në fazën e dytë, India ishte më afër Afrikës, ndërsa në këtë fazë, shikoni, India është bashkuar kontinentit të Azisë. Australia është afruar pozicionit të vetë që ka në ditët e sotme, po ashtu dhe Antarktida. Kjo është faza e tretë, pra. Normalisht që ky ndryshim, siç e thamë edhe më lart, ka ndodhur prej miliona vjet. Pra janë dashur miliona vjet që të coptoheshin kontinentet dhe të marrin pamjen që kanë sot. Normalisht shikoni edhe oqeani është ndarë, oqeani botëror nga një oqeani vetëm. Shikoni, kontinentet kanë bërë dhe ndarjen e këtij oqeani. Ndërsa këtu nxënës po shikoni pamjen e kontinenteve në ditët e sotme. Pra, kjo është pamja që kanë marrë kontinentet nga ndarja e tyre. Cilët janë kontinentet? Kontinentet janë Amerika e Veriut, ka një sipërfaqe prej 24 milion kilometër katror. Amerika e Veriut laget nga oqeani paqësor në perëndim, nga oqeani Atlantik në lindje dhe në veri nga oqeani i ngrirë i Veriut. Amerika e Jugut ka një sipërfaqe prej 18 milion kilometër katror. Në perëndim laget nga oqeani paqësor dhe në lindje nga oqeani Atlantik. Evropa. Evropa ka një sipërfaqe mbi 10 milion kilometër katror. Ka dalje në perëndim, pra në oqeanin Atlantik, ndërsa në veri në oqeanin e ngrirë të Veriut. Në jug është deti Mesdhe. Azia është kontinenti me sipërfaqen më të madhe në rruzullin toksor,
ka një sipërfaqe prej 44 milion kilometër katror, në lindje ka dalje në oqeanin paqësor, në jug në oqeanin indian, dhe në veri në oqeanin e ngrirë të veriut. Afrika që shtrihet në dy hemisferat, pra në dy anët e ekuatorit, shtrihet në hemisferën veriore dhe në atë jugore. Afrika ka një sipërfaqe prej 30 milion kilometër katror, në perëndim ka dalje në oqeanin Atlantik, në lindje oqeani Indian dhe në veri është deti Mezdhe. Australia është kontinenti me sipërfaqen më të vogël në rruzullin tokësor, gati 7.7 milion kilometër katror, lagët nga oqeani Indian dhe oqeani Paqësor. Ndërsa Antarktida, oqeani i akut, i ngrirë, i pabanuar, ka një sipërfaqe prej 13 milion kilometër katror, lagët nga ujrat e oqeaneve Paqësor, Atlantik dhe Indian. Por çfarë janë kontinentet? Kontinentet janë bllokje toke gjigande të rrethuar nga ujë, ose mund të themi ndryshe nga oqeanet, apo jo. Kontinenti me sipërfaqe më të madhe është Azia, kontinenti me sipërfaqen më të vogël është Australia, kontinenti akulti i pabanuar është Antarktida, kontinenti më i nxehtë në botë dhe më i pavarur është Afrika, kontinenti plak me vijën bregdetare më të coptuar në rruzën tokësor dhe kontinenti në cilën shtrihet dhe vendyn është Evropa, Amerika e Veriut, ku shtrihen dy vendet më të zhvilluara të botës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja, Amerika e Jugut ose siç një ndryshe Amerika Latine për shkak se gjuhët që fliten aty gjuhët spanjolle dhe portugeze janë pjesë të grupit Latin. Kalojmë tek oqeanet. Oqeani botëror ndahet në katër oqeane. Oqeani paqësor, me një sipërfaqe prej 180 milion kilometër katror, dhe është oqeani më i thellë gjithashtu, gati 11034 metër në ishujt Mariane. Vjen oqeani Atlantik me një sipërfaqe prej 93 milion kilometër katror. Oqeani Indian me një sipërfaqe prej 75 milion kilometër katror dhe në veri kemi oqeanin e ngrirë të veriut me një sipërfaqe prej 14 milion kilometër katror. Këto do të keni parasysh në zonës për sa i përket kontinenteve dhe oqeaneve në rruzullin tokësor. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe suksese.